Është e vërtet që popujt e Ballkanit i bën qendres perandorisë osmane, por paqja e vërtetë është se ata u bën pjesë e saj, pra pjesëtar në trofet, në bëma dhe në krimet e kësaj perandorie. Ballkanasit e kanë harruar dhe kanë spastruar historinë e tyre prej faktit se kanë bashkëpunuar me perandorin, duke u bërë pjesë e sundimit, e administratës, e oficeve, dhe të mbërthyer pas armiqësisë ndaj njëri tjetrit. Ballkanasit ta shkretan të pandrejqëm e armiqtëve të vetes, nuk arritën dëshmojnë asnjëherë epilogun e historisë së tyre të gjatë me perandorin Osman. Turqia, bërthama e perandorisë pushtuese, ajo që me shpat dhe kuran kishte bërë të shmos për të këtyr Balkanasit nga Europian në Otoman e nga të krishterë në Islamik, në mbarim të kacafytjes përfundoj ajo vetë në një shtet laike republikan, por jo vetëm kaj. Ëndër e saj është pikërisht i Bashkuet Evropës. Atëherë, çka ndodhur midis Ballkanit dhe perandorisë? Çka ndodhur midis të dyve dhe Evropës? Përse vitet e fundit të mijë vjeçarit bashkë me Ballkanasit që rrinë kokullur për para zonjës nënë të tyre dikurshme Evropës, duke pritur që ajo t'i pranoj në shtëpinë e vetë? Ka zënë radhën e po pretë të hyjë edhe Turqia, bërthame perandorisë së lëmerishme otomane, ajo që ishte betuar mbi Kur'anin në shpatë se do t'i shëmte kulme themel Evropës së krishterë. Letë shpjegohemi, pas gëlltitjes së Bizantit, gëlltitje pas së cilës perandoria Osmane nuk ishte më ajo që kishte qenë. Asaj doli përpara intenti të razuar popush, një lëmsh i vështirë, nga më të vështirët e kësaj bote, qoftë për armiqësi, qoftë për miqësi. Shtriheshin rresht me gjuhë dhe fytyra të rrezikshme, të ndryshme, heroike dhe groteske, njëkohësisht befasues, të paparashikueshëm. Ishin padyshim një ledh mbrojtës i Evropës së krishterë, por disa mendje vizionare të perandorisë e kuptuan shumë shpejt se nga mbrojtës të kontinentit mam mund të shërbenin në sulm kundër ti. Dhe ashtu si që kishte bërë më parë me princat Bizantin, perandoria zhvilloi me princat Ballkanas politik në njohur të fshikullit e të kulaqit. Plagët që hapte shpata e saj ushtuese, rrekejtuas buste me postet e nishanet që u jepte bujarisht. Të rënë kështu në kurth, Ballkanasit përjetuan gjatë 400 vjetëve një histori kundërthënëse, të cilën ende sot nuk janë në gjendje ose më saktë nuk kanë kurajin ta shpjegojnë. E parë nga një pikë shikimi distancuar, historia e gatishullit ballkanik është historia e një gjymtyre të prerë të kontinentit evropian. 1000 vjet më parë, një tjetër gatishull të prerë, atë të Pirenejve, Evropa arriti ta rimerrte. Me Ballkanin puna është më ndërlikuar. Nuk është më Europa që rreket për ta fituar me shpatë apo me diplomaci. Janë Ballkanasit vetë që duan të kthehen, ndërsa Europa më dyshet. Te popujt Ballkanas e Kaukazian tregojnë legjendën e shqiponjës së zënë rob, e cila arrin të shpëtoi robërisë të kthehet prapë te familja e saj. Mirë po robëruesi i ka vënë shqiponjës një unazë në kthetra. Është kjo shenjë që e bën shpendin e ratisur të huaj për racën e vetë. Familia nuk e pranon më shpendin e kthyer. Popujt Ballkanas pas mungesës gjatë qëndrojnë për para portave të Evropës, pa mundur të fshehin dot shenjën që u kalon në trup e në ndërgjegje perandoria Osmane. Ata kanë nostalgji për Evropën, por bashkë me nostalgji ndjejnë nervozizëm e zemrim. Nervozizëm për fajet e tyre që s'duan t'i pranojnë. Zemrim për harresën e gjatë të nënës kontinentale. Natyrisht, ashtu si çdo shtëpi që kërkon të di se çka bërë në mërgimin e tij të gjatë, djali plank prishës, që po i troket në port, edhe Evropa ka dashur di se çka kanë bërë këta popuj në atë mjekull e në atë terë 500 vjeçar. Dhe kështu nishtë një dramere, a ju e shpjegimit ose më sakt a ju e përqartjes, sepse më shumë se një shpjegimit besueshëm, ajo që Ballkanasit tregojnë për të kaluar në tyre, i njët një belbëzimi pa kuptim. Mund të thuhet kështu se as versioni otoman, si pas cilit perandoria i sputi dhe i kultivoi Ballkanasit kokëfort, e as versioni këtyre të fundit, si pas cilit ata paraqiten si popuj martir, që veç vringëlloni shpatat kundër pushtuesit, nuk i qëndron të vërtetës. Një versioni tret në e jep atë që ka ndodhur, është e vërtet se popujt e Ballkanit i bën qëndres perandorisë, por paqja e vërtetë është se ata u bën pjesë e saj, pra pjesëtar në trofet, në bëma dhe në krimet e saj. Në shekujt e 19-20, kur popujt e Ballkanit njëri pas tjetrit po shputeshin nga perandoria,
Kur erdi pra ora e kujtimeve, se cili nga këta popuj nisi të arronte atë pjesë të historisë që quhet e turpshme, do me thënë bashkëpunimi, dhe të kujtonte veç pjesën heroike atë të rebelimeve. Pyetja shtrohet, a ka pasur një fitues, a ka pasur një humbës në këtë ndeshje 500 vjeçare, midis perandorisë osmane dhe Ballkanas? Përgjigje e kësaj pyetje përbën një paradoks të madh. Në përfundim të këtij rrëfgimi shekullor, Ballkanasi ndonë se në shumicën e kohës të mundur e të rëzuar tragikisht për to. Pikrisht në kohën kur gongu i mbarimit të dramës po binte, arritën të jepni një goditje fatale perandorisë së tmerrshme. Goditja ishte e padukshme, e pabujshme, e tillë që skuptohej nga dhinte, da ishte e madhërishme. Pes shekuj përkitje e pasionante, një klit me vazhdu shmezije dhe feste, dashurie dhe urejtje, ku pas goditje smizore vinte përqafimi, e pas përqafimit pra pes shekuj bashkjetes të tillë, diçka tillë do t'jepni, diçka të epërme, befasuese, që qëndron të si për dekreteve, flamurve, minareve e kishave. Në dy luftimin e perandorisë, Ballkanasit u dëmtuan vërtet, u shfytyruan, u gjymtuan rënd, por ndryshimin më të madh e psoi perandoria. Ndryshimi ndodhi në thellësi, në frymën e saj, te qendra e shtetit të tmerrshëm, ëndër e cilit kishte qenë shfarosja e Evropës së Krishterë. Lindi papritur ëndra e kundër, të bashkohet Evropës, të kthehet në një rajon të saj, vepër e Ballkanasve, hakmarrja e tyre e vonuar. Padyshim, vetëm Ballkanasit mund t'ja ngjitnin atë virus. Gjithë ata general që morën praktikisht në dorë ushtrinë, ata vezirë që drejtuan shtetin, ata guvernatore vezirë të mëdhenj që komanduan pushtimet e mëdha, ata arkitekt që ndërtuan tempujt, në shumicën e tyre ishin me prejardhje Ballkanase. Kishin qenë të krishterë, ishin kthyer në musliman për hir të karrierës. Kështu që ishte e kuptueshme që bashkë me frymën luftarake, zotësinë profesionale, ambicien e marrëzinë, do të pikoni në dejtë plakur të perandorisë nostalgjin për europianizimin dhe krishterimin e tyre të humbur. Dukuria nuk ishte e re, si pas Ismail Kadares, të cilit po i referohem në publikimin e panorama.com.al, dihej tashmë nga gjithë se në kushte rrethana tjera rreth 2000 vjet më parë, në marrëdhënie të Rom-Greqi, kishte ndodhur pak a shumë diçka e ngjashme, pushtimi i fitimtarit prej frymës së të mundurit. Por Ballkanasit nuk arrin ta kuptojnë, e aq më pak ta shpjegojnë atë që ka ndodhur. Vazhdojnë të qëndrojnë në portat e Evropës, dramatik në moskuptimin e tyre, tragjik në verbërin e tyre. Smira për njëri tjetër në arëson mëndjen e qartur, për qartje e tyre vazhdojnë të jetë e pabesueshme. Shtu që ata s'janë i gjëndje të shpjegojnë zonjës dhe nënës tyre europiane, trofen që i kanë sjellë, njerëkën e tyre të zënë në robi, Turqin. Dimitrije Tucovic shkruan se ajo që luftrave balkanike u vë vullën si luftrat më barbare, më gjakpirëse në mesjet në erë, nuk janë përrejnjë gjakun i kufomave të rëna nga gjitha palët. Jo, janë lumenjë të gjakut banorve të vrarë të parmatorë, fmive të pafajshëm, grave dhe njerëzve paqësorë, botës punëtore të Serbisë vjetër, Shqipërisë, Makedonisë, Trakisë, fajvet mi cilve është se i lutën Zotit në një mënyrë tjetër. Sepse flasin një gjuhë tjetër, mbajnë një emër tjetër. E shikoni pra, urrejtjen ballkanike. Faleminderit.